Ministri e drejtësisë Etilda Gjonaj ka kërkuar hetim të menjëhershëm dhe vënien përpara përgjegjësisë të gjithë personave që nxitën apo dhunuan një ditë më parë forcat e policisë dhe institucionet shtetërore. Për Gjonaj, dhuna është e patolerueshme kur ajo organizohet nga një forcë politike. Është e papranueshme dhuna në çdo lloj proteste. Por e patolerueshme dhe e ndëshkueshme është kur kjo dhunë organizohet nga partitë politike. Misioni kushtetues i të cilave duhet jetë ndikimi në jetën e vendit me mjetet demokratike, dhe jo dhunimi dhe shkatrimi i pronës publike apo asaj private. Ministri e drejtësisë ripërsëriti motivet të cilat sipas saj e kanë shtyrë opozitën drejt këtyre protestave. Shqiptarët panë dhe kuptuan dje se protesta e djeshme, si protestat e muajve të fundit, nuk janë protesta për interesat e qytetarëve, por protestat të nxitura me akte dhune nga leadershipi i opozitës për vetë interesat e tyre, për shkak të reformës në drejtësi, nga institucionet e reja që po ngrihen tashmë, si dhe nga pavarësia dhe paanësia e hetimit dhe gjykimit të drejtësisë së re. Zbatimin e kësaj reforme në drejtësi, të cilën në asnjë moment këto parti politike nuk e mbështetën, përkundrazi e penguan me lloje soi mënyrash, me qëllimin e vetëm për të ruajtur ndikimin e tyre politik në sistemin e drejtësisë.